Presidenti Barack Obama tha se vendimi i administratës së tij për të ndaluar deportimin e një kategorie të caktuar emigrantësh, të cilët kanë ardhur në SHBA ilegalisht si fëmijë me prindër, ishte një vendim i drejtë. Duke folur në shtëpinë e Bart, presidenti Obama tha se nuk ka kuptim të dëbohen njerëz të rinj të talentuar, thjesht për shkak të veprimeve të prindërve të tyre ose për shkak të mosveprimit të politikanve. Obama i bëri komente disa orë pasi si sekretarja e sigurisë kombëtare, Janet Napolitano, njoftoi ndryshimet në politikën e emigracionit. Sekretaria Napolitano tha se emigrantët në moshë të re, të cilët nuk paraqesin rrezik për sigurinë kombëtare ose sigurinë publike dhe përmbushin disa kritere, nuk do të deportohen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të kenë të drejtë të bëjnë kërkesë për leje pune. Emigrantët, të cilët kanë ardhur në Shtetet e Bashkuara para moshës 16 vjeçare dhe kanë jetuar vazhdimisht në vend për të paktën 5 vjet, sipas këtij propozimi mund të mos deportohen. Ata nuk duhet të kenë një histori kriminale, nuk duhet të jenë mbi moshën 30 vjeç. Duhet të jenë aktualisht në shkollë ose të kenë diplomë të shkollës së mesme apo të kenë shërbyer në ushtrinë amerikane.